Mios, një parashikim i OBSH-s edhe Turqia është headline gjithandaj dhe pritet tjetë edhe gjatë për fatkeq. Po, dhe përmend edhe unë hyrje, është një prej ndoshta tërmetrave me shkallën më të lartë të dekadës edhe numri viktimave hala nuk dihet zyrtarisht sa është, pavarësisht që ka raportime për mbi 5000. Parashikimet janë terta, fatkeqësisht ne bashkëndijem gjithë me popullin turk, dhe Kosova si në rastet tjera, që është mirë në këtë rast, si në rastin e Shqipërisë që u gjend pranë tyre, dhe në rastin e Turqisë nuk vënoj shumë edhe u mobilizu me kapacitetet ekzistuese që ka edhe i doli në ndim. Ajo që ka raportuot edhe që kem raportuot deri më tani, për patallim media në Kosovë, fokusi përveç tragedisë që ka ndodhur atje, ka qenë edhe te shqiptarët që jetojnë në atë pjesë të Turqisë, që është një numër goxha i madh, tu e marr parasysh një pjesë të konsiderueshme të tyre që janë të shpërngulur ndër vite dhe janë të vendosur në pjesën e Adanas, në Gaziantep edhe në pjesën që veç është goditur më shumë ti prej tërmetit. Ka pas raste që kosovarët të cilët kanë qenë qoftë sportist, kosovarë që kanë qenë për biznes, kosovarë që kanë qenë të angazhuar atje, janë prej tërmetit, fatmirësisht nuk raportohet për numër për viktima në këta, po megjithatë ende nuk janë sqaruar të gjitha rrethonat dhe ende flitet për numër të madh njerëzve që janë nën gërmadha dhe sa më shumë që kalon kohë edhe për shkak të kushteve të për shkak temperaturave, po edhe për shkak të sasisë së madhe të materialit ndërtimor që veç është grumbullu aty, është kogja e vështirë bëhat situata, po shpresojmë që numri i viktimave të jetë sa më i vogël dhe shpresojmë që si pjesëtarët e FSK-s të Kosovës, mjekët, po dhe gjithë ata që janë mobilizuar, ndarë ndim me arrit me nxjerrë sa më shumë njerëz nga... Edhe këtu po pajtohesh që mediat kanë punuar më mirë se ambasada e Kosovës në Turqi. Po, e them kështu me përgjegjësi plot për shkak se kem tentuar disa herë që të marrim informata prej zyrtarëve përgjegjës të Ministrisë Punëve të Jashtme, qoftë këtu, qoftë në Turqi, po komunikimi zyrtar me ta ka qenë inekzistent për shkak se nështë ata kanë qenë të angazhuar atje, po ne nuk e kemi pasur asnjë informat që ata po bojnë diçka, qoftë për të dalë ndim qytetarëve të Kosovës, qoftë për të dhënë informata për mediat këtu, po dhe mediat tjera të cilat janë interesu për fatin e shqiptarëve në Turqi. Keni qenë në takimin që pat kryeministri Kurti me presidentin Erdogan pak ditë para se të ndodhte ky tërmet, pak ditë para se të kishte këtë mobilizim edhe këtë interes Kosova për Turqinë, kështu që mbas është mirë të shtrohet pyetja cili është interesi aktual i Turqisë për Kosovën. Po lidhjet popullatës së Kosovës me